Datat, jo vetëm Kurti, po dal Bolena, edhe Behari, janë të vetmit në paraqitje, por nuk kanë qenë të vetmit në garë, në absinë dhe në kohë. Ka qenë koha dhe orari i zgjedhjeve të mbrëmshme i paraqitur, por ja që nuk kanë pas kundërkandidat, nuk ka pas eliminime as përjashtime, ose kritere që nuk plotësohen, po duke pas për bazë interesimin e kandidatëve më potencial, sigurisht kanë zgjedhur heshtjen ose mbas kandidimin, apo të japin mbështetje kandidatëve potencial. Do thotë sa i përket pranisë, pra do të që ishin të mjaftueshëm antarët këto që kanë qenë këtu bim të pranin shumë, por në mesin aty nuk ka qenë dhe Glaukon Jufsa. Sa e dim ai ka qenë në Tiranë dhe shitur përmes Skype. Pse ka ndodhur një gjë tillë kur dim që ka qenë një ditë e madhe, mund të themi e rëndësishme për partinë juaj? Ditë e madhe, po përveç organizatës që konsiderojmë të madhe dhe ditë veçantë ditën e sotme, konsiderojmë edhe përgjithësisht shtetëror janë pa të mëdha, në mos më të mëdha, se vetëm të organizatës, po platforma dhe angazhimi jonë organizativ ka të bëjë edhe me përgjegjësitë publike që i kemi, pozitat shtetërore aktuale, subjekti jonë ndanë pozitat kryesore në shtet, kështu që jemi të vetëdijshëm dhe jemi përgjegjës në detyrat, jo vetëm Glaukon Jufsa, në këtë rast edhe kryeministri Kurti, po edhe deputet dhe angazhime të tjera janë në përputhje me programin dhe agjendën edhe shtetërore përveç edhe subjektit politik. Ndërkaq, zotri Zyba, paraprakisht e përmendët edhe është njoftuar që do të ketë do të thotë për herë të parë edhe një pjesë që do të kushtohet edhe grave dhe rinis. Cilat janë rrezikët që do të sjellë vetëvendosja e krahas partive tjera që i kanë pasur? Të dhënat që rezultojnë me mbështetjen që ka organizata, rrjedhimisht edhe përmes antarësisë, e konsiderojmë që ka hapsin të mjaftueshme të ketë shtrirë organizata jonë në formatën grupe dhe pse jonë këtë rast në veçantë tek rinia dhe tek gratë, pa përjashtu dhe diasporën përgjithësi që është jashtë vendit, se në të kaluarën jo të largët, po në të kaluarën para se të vijë subjekti jonë në qeverisë shtetërore, është konsideru që është ndryllë vullneti dhe mundësia e potenciali i veçantë intelektual në veçantë i gruas dhe i aktivistave për cilën nuk kanë pas hapsirën, e konsiderojmë që përgjithësia është ndërlidhur jonë si subjekt me qeverisën aktuale, të japim frymë dhe shtysë të drejtave dhe barazisë, jo vetëm gjinore, po gjitha fushave, në këtë rast para së gjitha rinisë, sepse e ardhmja dhe ndryshimin do të garantojë rinia. Ndërkaq, zotri Zyba, fjalimi në do të Kurti ka nisur, mund të themi, me një mesazh për opozitën që ka thënë se do të ketë zgjedhje, do të ketë në shtator. Si komenton ju këtë, do të thotë që kanë qenë, do të përfolura këto, përfërsisht, si ka qenë, si është situata në vetëvendosje? Situata në vetëvendosje nuk ka qenë në herë më e mirë, sepse situata është më e mirë për shkak se jemi subjekti më i madh dhe thua se jo vetëm demokratik, por më demokratik në vend. Po fjalët e kryetarit ishin të nevojshme, sepse ndjem keqardhje për qytetarë se si bin prej informatave të rreshtme, dezinformatave, subjekteve politike të dështuara të kaluara sa të opozitë me slogane që lëshojnë për dështimet gjëja të qeverisës apo të vetëvendosjes, edhe sigurisht zoti Kurti ka pas në qëllim të hjek dyshimet dhe dilemat për cilën është propagandë dhe është fushat e subjekteve opozitare, po jo e situatës mrena subjektit. Në veçantë po flasim për dy pozitat më të rëndësishme që i konsiderojmë ne në qeverisë dhe në kuvend. Neve mbështesim dy kandidat, tash këtë rast dy pozitat e larta shtetërore dhe nuk ka hapsin drejtu po ka qenë opozitës dhe secilës medium në këtë rast që ka pas për qëllim propagandën destruktive, është hjek një dileme për qytetarët ka qenë edhe përgjigje dhe medjave që janë spekulative. Zotri Zyba, kemi edhe